Οπότε και η νιτσά τράσε κόψε, που από 8 εάν τράσε κόψε με αυτό το τσουντίστην καφόρμα, με πάκο ρίζδε, με πάκ φασούλε, μόνο του μπαίνει το τάβ και το σκοϊβέ λέγκ θα από τα ντζίνιν καφούρα. Εσύ τη μνήρα ρε πρεγκατήτια και η κάτε γίθα τη μοίρα του μπραντα. Προσθέτει εμείς το κανάλι του Cook Talk, σε αυτό το γίθιν εμείς το κανάλι, πάρα σε τφιλόν πρεγκατήτια να εξαρτηθείτε, δω ότι αυτό το γίθα του μπαίνει subscribe και τη γίνει πιέσε εκ Φιλιμίσ το φιλόνι με φασούλετ. Ιου ντουέτ γιουσγότε φασούλε, με δύο γρούστα. Δε το διέλυμ να είτε εντζέρε με ουί, δε τη λέμ τε ζιέιν. Ντρκό që ζιέμ φασούλια, σε τσε κανεβό e përkone, ve ta shfrydzojmë të ko për të përgatitur trashkofshën e pulës. Ju duhet një trashkofsh, bashk me lëkur, edhe do t'i heqim kortkat. Me një thikën dhe filoni me kofshën. Ndjeni ku është kocka dhe të bëjmë të çarë. Pasi keni kapur kockën kështu, prieni dhe në fund. Dhe kemi të lirë tani kockën. Me duar ose me në përmjet tikës, mund të vemi deri tek pjesa ku bashkojnë dy kockat, tek njëja. Dhe bëjmë kujdes mos ta shqyë mishin, ta lëm mishin të plotë. Dhe kemi të plotë, sepse na duhet kështu siç është. Të gjithën tani do ta bëjmë, do vazhdojmë me pjesën tjetër të trashkofshave. I kemi vendosur sipër të gjitha pjesën e mishit pulës tani dhe do t'i shtojmë vaj ulliri. Një sasi të mirë. Një lugë çaj me kripë. Po ashtu një lugë çaj me piper të kuq, po jo djegës. Gati të njëjtën sasi me piper të zi. 1-2 thelpinj hudra. E tani ti marinojmë mirë me njëra tjetrën. Po kur them mirë, mirë, sepse duhet të rrej e të depërtoj nga të gjitha anët e saj. E dilem tani të marinohen. Pas zjerjes, i kemi kulluar fasule dhe i kemi gati. Tu kemi gjysë gote, se pak më shumë, me orizë që e kemi larë mirë, kemi shplar një 2-3 herë. Hedhim vaj ulliri. Gjalp. Shtojmë komplet orizin. Pashtu edhe fasulet bashk. Uj 2.5 masën e orizit. Dhe i përzijem. Gati një lugë çaj me krip. E kontrollojmë dhe kur nuk mblidhet më ujë në fund,
Atëre e eqim dhe da lëm 5 minuta në avullin e vetë. Pas i rqetsuar, i fusim i të përzirë tani, që të përhapen mirë ato dynat me njëra tjetra, dhe do hymë në fazën finale, fazën e përgatitjes së recetës. Marim i qep, i eqim cepat, në një tepsi, vaj ulliri, prapim qepët, pak kryp sipër, ndi shkërmoqim pak rigon, sipër qepëve tani do t'i shtojmë komplet pilafin. Dhe e përhapim. Do t'i shtojmë pak fare ujë, sa të mbushet fundi i tavës. Edhe në fund, komplet pulën e marinuar e vendosim sipër, që ta mbulojmë. Mundohemi që ta mbyllim të gjithën, e hapim pak kështu sepse e lejon tani që s'ka kocka. Gjalp sipër. Dhe në furrë me 200 gradë. Pas 30 minutave e kemi gati, e nxjerrim dhe e lëmë të ftohet pak. Edhe kjo ishte receta të dashur miq. Shumë faleminderit që ndoqët. Siç e vutre këtu ka vetëm receta të reja, kështu që ju ftoj të gjithë të bëni subscribe, nuk ju kushton asgjë. Me që ju thash që ka receta të reja, në të majtë të ekranit, shifni dy receta të reja që ja u propozoj të shikoni të kanal. Me kaq që mbyllim dhe shihemi përsëri në video të radhës. Miru pafshim.